Doktore, është e trashëgueshme? Ka disa variante të trashëgueshme, po jo domosdoshmërisht. Kur zbulohet? Cila është mosha e cila një farë mënyrë është si mosha mesatare që zbulohet epilepsia? Ka dy, domethënë ka dy grup mosha ku epilepsia është më shpesht, janë fëmijët. Po. Domethënë foshnjë edhe deri në adoleshencë dhe mbas mosës 60 vjeç. Kjo për arsye sepse dhe qelizat e trurit në moshën e fëmirisë janë qelizat pa formuara mirë, pa janë duke u pjekur, dhe mbas 60 vjeç janë qelizat cilat fillojnë edhe mplaken, edhe duke qenë tilla, mund bëhen shkak edhe për shfaqjen e epilepsisë pa arsye të tjera, pa shkaqe të tjera. Mund bëjnë dot një lloj ndarje gjinore nëse ka lidhje, kuptohet. Jo, nuk ka lidhje, meshkujt, nuk ka lidhje prek njësoj si meshkujt si femrat. Nuk, vetëm mosha është ajo që i ndante, pra periudha e fëmirisë së hershme dhe mbi 60. Është në çdo moshë. Thjesht ne shohim më shumë raste në këto dy grupe mosha. Epilepsia fillon në çdo moshë. Epilepsia si smundje më vete ekziston, por epilepsia ose krizat konvulsive në një pjesë të mirë të rasteve janë shenjë e smundjeve të tjera që s'kan lidhje ose që s'kan epilepsi. Siç është fjala e një infarkt cerebral, më vonë mund të japi kriza epileptike. Një tumor cerebral mund të debutojë ose të shfaqet për herë parë me një krizë epileptike. Që... Po tek foshnjë të fëmijët, çfarë shkakton epilepsinë? Përveç aspekti i trashëgimisë. Kryesisht janë lindjet e vështira, ose ato që ne quajmë hipoksit perinatale. Pra një mos furnizim i mirë i trurit me oksigjen, lë ndryshime të tilla në këto qeliza delikate të paformuara të trurit, të cilat më vonë ndofta edhe që në lindje, por edhe pas disa vite mbas lindjes, mund të shfaqen kriza epileptike dhe të jenë pacient me epilepsinë.